Përshëndetje. Në vazhdim do të shohim se si i kryem veprimet me numra kompleks, kur numrat kompleks janë të dhënë në trojtë trigonometrike. Vetëm sa për t'i rikujtuar, kom shënuar mbledhjen dhe zbritjen e numrave kompleks në kur numrat kompleks i kemi dhënë në trojtë algebrike. Na kujtuhet kemi thënë që kur numrat kompleks janë dhënë në trojtë algebrike, atëherë mbledhja e tyre kryhet duke i mbledhur pjesën reale me pjesën reale dhe pjesën imaginare me pjesën imaginare, ngjashëm kryhet edhe zbritja, do të thonë zbresin pjesën reale me pjesën reale dhe pjesën imaginare me pjesën imaginare. Mbas kësaj rregulle ne në fakt do të shohim edhe do të gjejmë edhe mbledhjen dhe zbritjen e ose në fakt do të njësojmë edhe mbledhjen dhe zbritjen e numrave kompleks kur i kemi dhënë në trojtë trigonometrike. Po supozojmë që numri Z1 është R1 herë kosinus φ1 plus I sinus φ2, φ1, më falni, dhe Z2 është R2 herë kosinus φ2 plus I sinus φ2. Atëherë, Z1 plus Z2, pra mbledhja e dy numrave komplekse dhënë në trojtë trigonometrike, prap do të kryhet përmes njëjtës rregull, pjesa reale do të mbledhet me pjesën reale, pjesa imagjinare me pjesën imagjinare. Tër pjesa reale numrit parë është R1 herë kosinus φ1 plus numri dytë është R2 herë kosinus φ2 plus kemi I herë pjesa imagjinare është R1 herë sinus φ1 për numrin e parë plus R2 herë sinus φ2 për numrin e dytë. Po vrejmë që formula që marrim nuk është as pak e thjesht, edhe në krahasim me formulat që i kemi kur numrin e kemi në trojtë algebrike është shumë e komplikume. Kjo na tregon që në fakt mbledhja dhe zbritja e numrave kompleks në trojtë algebrike është më e përshtatshme se sa mbledhja dhe zbritja e numrave në trojtë trigonometrike. Kemi zbritjen, thamë tek zbritja zbresim pjesën reale me pjesën reale, edhe në gjashëm zbresim pjesën imaginare me pjesën imaginare. Tër këto dy e janë formulat për njësimin e mbledhjes edhe zbritjes së dy numrave kompleks kur janë dhënë në trojtë trigonometrike. Ne do të marrim një shembull sa për ilustrim dhe do të vrejmë se sa më shumë si kryhet fakt mbledhja tek numrat kompleks të dhënë në trojtë trigonometrike. Marrim që numri Z1 është i barabartë me kosinus 75 shkollë plus i sinus 75 shkollë, kurse numri Z2 është i dhënë me kosinus i 15 shkollëve plus i sinus 15 shkollëve. Po e vrejmë tek numri kompleks Z1, moduli i këti numri kompleks është 1, po vrejmë së kemi numër që përna shumë zonë për para, atëherë moduli është 1, argumenti është 75 shkollë, kurse të numri Z2, modulin rëdyshe, të më thonë moduli i këti numri prapë është 1, kurse argumenti, kështë e φ1, këtu argumenti e φ2 është 15 shkollë. Atëherë Z1 plus Z2, fakt, pjesa reale plus pjesa reale, që kemi kosinus 75 shkollë, plus sinus 75 shkollë, kemi në fakt kosinus 75 shkollë, plus kosinus 15 shkollë, plus i, sinus 75 shkollë, plus sinus 15 shkollë. Atëherë, edhim kosinus 75 shkollë plus kosinus 15 shkollë për të mbledhur, do të përdorim formulat e adicionit që shumën na e kthejnë, fakt formulat që shumën na e kthejnë në prodhem, atëherë kemi 2 herë kosinus 75 shkollë plus 15 shkollë, herë kosinus 75 shkollë minus 15 shkollë, thyrë për 2,
plus 2 i herë kemi sinus 75 shkoll plus 15 shkoll fyë për 2 herë kosinus 75 shkoll minus 15 shkoll fyë për 2. Kur të mbledhëm kemi 75 plus 15 është 90 fyë për 2 është 45. Kur zbresim kemi 75 minus 15 është 60 fyë për 2 është 30. Plus kemi 2 i prap sinus 45 shkoll kosinus 30 shkoll 2 herë e dim që kjo është rënja katrore 2 fyë për 2 herë kosinus i 30 ve e dim që është rënja katrore 3 fyë për 2 plus 2 i sinus 45 shkoll është rënja katrore 2 fyë për 2 herë kosinus i 30 shkoll ve është e po më herët është rënja katrore e 3 fyë për 2. Nëse thjeshtojmë një dysh në të dy rastet me një dysh që kemi në emrus, dhe të mërëm rënja katrore 6 fyë për 2 plus i rënja katrore e numri 6 fyë për 2. Për vrejmë që në krasim me trojtën algebrike, trojta trigonometrike e numrit kompleks, në e vështërson mbledhjen edhe njëjtë në e vështërson edhe zbritjen. Është për me theksu që numrat kompleks kur i mbledhem dhe i zbresim fakt mundohemi që fakt kur janë të dhe në troj trigonometrike mundohemi që argumentet e tyre të jenë të njëjta ose modulet e tyre të jenë të njëjta. Në këtë rast modulet i kemi të njëjta, një dhe një, argumentet i kemi të ndryshme, po nëse modulet do t'i kishim ndryshme, atër mundohemi që argumentet t'i kemi të njëjta. Kalojmë tek shumëzimi i numrave kompleks të dhën në troj trigonometrike. Marim që, më thëmë, numrat kompleks që i dhëmë më herët, kosinus finje plus i sinus finje, edhe z2 është r2 herë kosinus fi 2 plus i sinus fi 2. Nëse na kujtohet, kemi thënë, kur shumëzojmë numrat kompleks, atëherë shumëzojmë se cilën pjesë numrit njëri numër kompleks me se cilën pjesë numrit tjetër kompleks, e shfrytëzojmë rastin, e shfrytëzojmë faktin që rënja katrore e minus njëshit në katror ose i në katror është e barabart me minus një. Edhe duke shumëzuar njëjt, edhe në këtë rast, marrim, vim deri tek një formulë, të i cila pasaj nëse përdorim formulat e adicionit që i kemi mësuar, na sjellin të formula më e thjesht për prodhimin e, për shprehjen e prodhimit të dy numrave kompleks në troj trigonometrike, e cila është e barabart me, prodhimi i moduleve, r1 herë r2, herë kosinus, argumenti do tjetë fi 1 plus fi 2 plus i sinus fi 1 plus fi 2. Pra kur shumëzojmë dy numra kompleks që janë dhënë në troj trigonometrike, në në fakt, asë shumëzojmë e shprejmë si prodhemi dy moduleve, herë argumenti do tjetë i barabart me shumën e argumenteve të numrave z1 e z2. Thonë argumenti është r1 herë r2, kurse, falni, moduli është r1 herë r2, kurse argumenti është fi 1 plus fi 2, fi 1 argumenti numrit por, fi 2 argumenti numrit të dytë kompleks. Në këtë rast, thënë, shumëzimi kryet shumë më lehtë. Në gjashëm kryet edhe pjestimi, atëherë kur pjestojmë numrat edhe në kompleks, z1, pjestu me z2, në gjashëm duke përdorur regullat e pjestimit që kemi mësuar më herët, dhe formulat e adicionit që do të nadalin përshkak të, që mund të zbatojmë përshkak që kemi funksione trigonometrike të numrat kompleks dhën, atër marim formulen r1 thyë për r2 herë kosinus fi 1 minus fi 2 plus i sinus fi 1 minus fi 2. Dhe tëtë kur pjestojmë numrin z1 me z2,
argumenti i këtij numri do të jetë R1 thye për R2 ose R1 pjesëtu për R2, kurse moduli i këtij numri do të jetë sa ndryshimi i moduleve të numrave që po i pjestojmë. Shohim një shembull, marrim që kemi zënishin, po themi është 2 herë kosinus 75 shkallë plus i sinus 15 shkallë, dhe kemi z2-shin, themi është rënja katrore e treshit, kosinus, falni që 75 shkallë, kosinus 15 shkallë plus i sinus 15 shkallë. Atëherë, prodhimi z1 herë z2 do të jetë i barabartë me, thonë s'kemi nevojë të ta shumëzojmë se cilin mbledhor me se cilin mbledhor të numri tjetër, po do të në bazë të formulës kemi 2 herë rënja katrore e treshit, do të thonë moduli i numrit të parë herë moduli i numrit të dytë herë kosinus, argumenti do të jetë shuma e argumenteve të këtyre dy numrave, 75 plus 15 plus i sinus 75 shkallë plus 15 shkallë. Atëherë 2 herë rënja e treshit është 2 herë rënja e treshit herë kemi kosinus 90 shkallë plus i sinus 90 shkallë. Atëherë kemi 2 rënja katrore e treshit, e dim kosinusi 90 shkallëve është 0 plus i herë sinusi 90 shkallëve dim që është 1. Atëherë komplet rezultati do të jetë 2 rënja e treshit i ose i herë 2 rënja e treshit. Ngjashëm, nëse pjestojmë këta dy numra, atëherë do të kemi z1 pjestu për z2, ose mundemi ta shënojmë ose z1 thye për z2, pam që është e barabart me hersin e moduleve, moduli për numrin e parë ishte 2, për numrin e dytë ishte rënja katrore e treshit, dhe kemi herë kosinus, argumenti ishte 75 për numrin e parë minus 15 për numrin e dytë kompleks plus i sinus 75 minus 15 shkallë. Krejt kjo është e barabartë me, nëse këtu racionalizojmë, do të marrim 2 rënja katrore e 3 që thyë për 3, herë kosinus 75 për 15 e dimë është 60 plus i sinus 60, njësojmë kosinusin e 60 shkallëve dimë që ka vlerën 1 e 2, plus i sinus i 60 është rënja katrore e 3 që thyë për 2. Nëse shumëzojmë, atëherë do të marrim rënja e 3 që thyë për 3, plus i, do të kemi 2 rënja e 3 që thyë për 3, herë rënja e 3 që thyë për 2, tërë 2 me 2 nasi e shtohet, kemi rënja 3 që thyë për 3 plus i, rënja 3 që thyë për 3 është 3, thyë për 3 është 1, kjo është numri kompleks që e marrim pas pjestimit të numrit z1 me numrit z2. Për deri sa kemi përgufizuar shumëzimin e numrave, është në fakt rrjedh logikisht edhe fuqizimi i numrit kompleks. Nëse kemi dhënë numrin kompleks z barabart me r herë kosinus fi plus i sinus fi, atëherë fuqizimi i numrit e dim që kupton prodhimin e numrit një disa herë me vetveten, këtë rast n herë. Atëherë pam që prodhimi kryej kur modulet shumëzoheshin mes vete dhe argumentet mblidheshin, atëherë përderisa është fjala për njëjtin numër, ka më shumëzu i njëjti modul këtë rast n herë, do të marrim r në fuqin n herë, i njëjti modul do të mblidhet në herë, do të marrin kosinus në fi plus i sinus në herë fi. Formula na vlen edhe kur kemi të bëjmë me do të thotë në për neve në këtë rast ishte numër natyror, nëse n është numër i plot, atëherë formula do të jetë krejtë e njëjtë, do të jetë r në minus n
cosinus minus 9 fi plus i sinus sinus minus 9 herë fi. Atëherë dimë rëna minus 9 është 1 thyë për rë, herë. Kosinus i minus në fis është kosinus në fi, na kujtohet kosinus i këndit alfa është sa kosinus i këndit minus alfa, kurse të sinus i edhim nuk na vlena, jo? Edhim që sinus i minus alfës është sa minus sinus i alfës, kemi i sinus në herë fi. Shohim një shambull të fuqizimit të numrit, të fuqizimit të numrit kompleks duke u bazuar në formulën që veç e dhënë. Tërë, shohim që kemi, marrim që kemi numrin z e barabart me ne plus i dhe dëshirojmë gjejmë se është z në të shtatën. Tërë, formulën që ne e po më heret, në fakt ishte formula për fuqizimin e numrit kompleks që është dhënë në trojt, që është dhënë në trojt trigonometrike, kjo nga të regonë që përderi sa kemi numrin z e barabart me 1 plus i, për ta fuqizuar, më letë e kemi nëse numrin e kthejmë trojt trigonometrike dhe përdorim formulën që veqë shënuam. Se nëse tentojmë ta fuqizojmë dhe përton numrin z, 1 plus i, në fuqin e 7, dhe përton ta shumëzojmë 7 herë me vetë vetën, atëherë e dim që është një procedur që na merë shumë ko, por shumë ma letë do të kishim nëse numri do të ishte edhe në trajt trigonometrike dhe ta fuqizojmë për vrejmë që vetëm kemi fuqin ta zëvënsojmë në këto rastet, këtu brenda formulës. Atër e këthejmë numrin që e kemi dhe në trajt trigonometrike, dhe tash më veçdim të kalujmë trajt trigonometrike, për vrejmë x-in e kemi 1, y-in e kemi 1, atëherë r për neve do tjetë rënja 4 x në 4 plus y në 4, që do të naja prënin 4 të dyshit, dhe tangent fi, në kujtohet ishte e barabart me y thy për x, y është 1, x është 1, në bas të vlerave të y edhe të x-it pëdim që këndi është, në fakt numri është në kuadrantin e parë dhe këndi është në kuadrantin e parë, pra fi është për neve pi të 4. Atëherë numrin që e kemi dhe në trajt trigonometrike do tjeti barabart me rënja 4 e dyshit kosinus pi të 4 plus i sinus pi të 4. Tërë kur gjejmë zënë të 7, pom që ishte moduli në fuqin e 7, herë kosinus do të kemi 7 pi të 4 plus i sinus 7π të 4. Dhe rënja 4 e 2 në fuqin e 7, mund të shkruajmë si rënja 4 e 2 në të 7, herë kosinus 7π të 4 plus i sinus 7π të 4. Nëse të dëshirojmë të vazhdojmë tutje, mund të njësojmë vlerën për kosinus 7π të 4 dhe sinus 7π të 4. Në gjashëm, si kur që përkufizojmë fuqizimin, përkufizojmë edhe rëngëzimin e numrit kompleks. Do të thotë nëse kemi dhënë një numër kompleks z, i barabart me r, herë, kosinus fi plus i sinus fi, dhe dëshirojmë gjejmë rënjën e nët të këti numri kompleks z, atëherë dim që, për dhe risa numri është numër kompleks, atëre edhe rënja e nët e numrit z do tjetë numër kompleks, pra rënja e nët e numrit z do tjetë i barabart me një numër kompleks v, që për dëshirojmë, dupull v, që dëshirojmë ta gjejmë, edhe edhim që nëse numri kompleks dupull v shprejet më trajt trigonometrike, do tjetë i barabart me rho herë kosinus theta plus i sinus theta. Në këtë rast, argumenti i numrit dubël v do tjetë theta edhe moduli do tjetë rho. Atëherë, nga relacionit që kemi këtu, në rjedhë që z është i barabart me v në fuqin në, atëherë prej këtu, duke ditur trajtën trigonometrike të numrit v, edhe duke ditur se si fuqizojmë numrin trajtë trigonometrike, marrim r
rruna në herë kosinus në theta plus i sinus në theta. Atëherë, ne kemi gjetur sa është numri z, do thotë i shprehun për mes numrit v, atëherë barazojmë këta dy numra edhe shohim që r është i barabart me rho në n, kurse kosinus fi ose fi është i barabart me n herë është e barabart me në herë theta. Pre këtu, në rjedh që rho është e barabart me rënjën e nët të rës, kurse pre këtu, në rjedh që theta është e barabart me fi thypër në, por në kujtohet që kemi thënë që pasi kosinusi edhe sinusi janë funksione trigonometrike me period 2pi, atëherë argumenti i tyre do tjetë gjithmonë fi plus 2kpi, që ju gjithherë shënojmë, po në këtë rast do të marim parasysh, dhe në vend kësaj shprejhje do të themi që kemi fi plus 2kpi, është barabart me në herë theta. Atëherë pre këtu, në rjedhë që theta është barabart me fi plus 2kpi thypër në. Ta shë gjetëm sa kemi rronë, gjetëm sa kemi thetën. Në fakt, rho ishte moduli i numrit kompleks që vinte si rënzim i zës, edhe theta ishte argumenti i numrit kompleks v që vinte si rënzim i numrit z, dhe rezultati i rënzimit do tjetë rënja, rënja e nët e numrit z është barabart me rënjën e nët të modulit numrit z, herë kosinus, argumenti ishte fi, plus 2kpi thypër në, plus i sinus, fi plus 2kpi thypër në. Atër në përvrejmë është sa indeksi i rënjes, kurse k do tjetë është numëri plot që merë vlera 0, 1, 2, dheri tek në minus 1. Do të ti merë në vlera, por vetëm dheri tek në minus 1. Shohim një rast të rënzimit numrave kompleks. Marim që kemi dhonë numrin kompleks z barabart me i, edhe dëshërujmë të gjejmë rënjën e tretë të numrit kompleks. Më thënë, numri kompleks dhe t'i ketë, më thënë, rënzimi numrit kompleks, rënja katrore e treshin, rënja e trejte e zës, do të në japë neve tri vlerat të ndryshme. Atërë, përderi sa zë është e barabart me i, përvrejmë që numrin kompleks e kemi dhënë trajt algebrike, atërë x-in e kemi 0, y-in e kemi 1, kthehemi në trajt trigonometrike që të kemi mundësi ta shfryzojmë formulën që e shënum, atëherë na kujtohet r është e barabart me rënja katrore, x në katror plus y në katror, këtë rast x është 0, y është 1, krejt na del 1, dhe tangent i fis është y thypër x, y-in e kemi 1, x-in e kemi 0, dhe nga këtu në rjedhë që këndi fi është pi të dytat, edhe nëse paraqit një grafikisht këtë numër, do të shini që i është në boshtin vertikal, pra këndi që formon boshti që përmban numrin i me kohën pozitiv boshtit o x është pi të dytat. Atëherë trajta trigonometrike e numrit z është të barabart me 1 herë kosinus pi të dytat plus i sinus pi të dytat, ku shumëzojmë me 1, edhim është kosinus pi të dytat plus i sinus pi të dytat. Atëherë rënja e tret e numrit z, që është rënja e tret e is, këtë rast, është e barabart me kosinus pi të dytat plus 2kpi thypër 3 plus i sinus pi të dytat plus 2kpi thypër 3.
të mbas formulës, na patëm edhe rënja 9 e rës, por rënë kemi 1, rënja 3 e 1 është 1, kosinus i argumentit fi plus 2 këpi, fi për ne vesht pi të dytat, plus i sinus pi të dytat plus 2 këpi thyë për 3. Kë thami marë vlera 0, 1 dhe 2, më thëmë do t'i marë 3 vlera atë sa kemi indeksin, por fillon prej 0. Atër për kë barabart me 0, gjejmë vlerën e partë të rënjes, kur këja është 0, 2 këpi, 2 këpi do t'jetë 0, kemi kosinus pi të 6 plus i sinus pi të 6, barabart me, kosinus i pi të 6 e dimë është rënja 4 ore e 3 e 2 për 2, plus i sinus pi të 6 është 1 e 2. Kur marim kën 1, atër gjejmë vlerën e 2 të rënjes, kemi kosinus, thyrë për 3, kemi pi të 2 plus 2 pi, se kemi tash kën 1, plus i sinus pi të 2 plus 2 pi, thyrë për 3. Kur mbledhni pi të 2 plus 2 pi, thyrë për 3, do të merë ne kosinus 5 pi të 6 plus i sinus 5 pi të 6. Atëherë, kosinus 5 pi të 6 vedim është minus rënja 4 ore 3 e 2 për 2 plus i 1 e 2 është sinus i 5 pi të 6. Dhe kur zëvendësojmë kënë 2, do të marim vlerën e 3 të rënjës 3 të zës. Atëherë, kur këja është 2, ne marim z3-shin që është e barabart me kosinus pi të 2 plus 4 pi, se tash e kemi kënë 2, 2 herë 2 është 4, për, herë pi, këtë rast kemi thy për 3, plus i sinus, pra pi të 2 plus 4 pi, thy për 3, edhe kur njësoni, edhe regulloni, ju del kosinus 3 pi të 2 plus i sinus 3 pi të 2, edhe në këtë rast e dim kosinus 3 pi të 2 është 0, në pëtën 270 shkallë kosinusin e ka 0, kurse sinusin e ka minus 1, edhe krejt rezultatin në del minus i. Në pëtën i gjetëm të 3 rënjt, të 3 vlerat e rënjës 3 të numrit i. Ka të soj përket veprimeve me numra kompleksë.